Edhe kom pas një kujtim shumë të mirë, sepse gjatë Venedikut, në atë kohë, gjatë Ramazanit që NATO-ja, ishin mbledh krejt anije, italisht, gjermanisht, francës, anglisht, edhe ishte anija e Turqisë. Edhe një ditë një vajzë më thiri, ta ajten hajde të shkojmë, ta vizitojmë atë anijen e Turqisë, e kanë ardhë dhe Turqë. Edhe unë e shkova edhe ishim duke ajë kaptani, i cili ishte ushtarë, e prezentoj ke atë anijen, por unë i thash mu e mundeni me më thonë, me më folja dhe në gjuhën turke, s'ka nevoj në anglisht, edhe ajë u qudit. Ta po si ju, thash unë jam nga Kosova e cila e di gjuhën turke dhe nanën e kom turke, thash. Pastaj aty, ta o, sa bukur, e janë të flasim pak ma te për pak për me juve, e thirin kap atë generali, si të them, amiralin e thirin, e kena një person të kështut, i tregove të kam arë me ligjeru gjuhën turke prej Kosovës, edhe atyve ishte, u qëditën në atë moment, edhe mu të anë aty, a pini qaj, a pini kafe, të fjone po agjiroj. Si po agjironi? Tash pse, tash Ramazani është edhe në Itali, nuk është vetëm Kosovë, nuk është vetëm Turqi, nuk është krejt botë është Ramazani. Unë e s'moj me lënë Ramazani përse jam në Itali. Edhe mua më tuan, iftarin të goj me dita ushtarë të cilët agjërojshin edhe ata aty. Ato kur s'moj me harue. Kjo është një ndër kujtimet më të mira që kam kaluar në Itali.